Të nderuar shikuesi, rikthehemi transmetimit të drejtë për drejtë në pjesën e tretë të fundit të debatit edhe për sonte. Para se të rihapim debatin, do të mbetemi sërish tek argumenti i Komisionit të Reformës Zgjedhore që do të rimblidhet nesër, nuk e dim nëse do të arritë të mbahet, sepse opozita pretendon që do ta pengojë sërish fizikisht zhvillimin normal të tij, por dëgjojmë mirë pretendimet e dy palëve të Partisë Demokratike sot, zoti Saljani dhe zoti Shollaku dhe më pas rikthehemi në debat për të marrë dhe një mendim. Pavarësisht thirrjeve të përsëritura të faktorit ndërkombëtar, pavarësisht se dje ose be o diri, pati një deklaratë tjetër për të adresuar katër problematikat themelore që kanë të bëjnë me zgjedhjet, që është parandalimi i përdorimit të administratës publike dhe të gjitha sedeve shtetërore në fushat, barazia e votës, ndalimi i shitblerjes votës dhe të gjitha aspektet që kanë të bëjnë me administrimin zgjedhor, pavarësisht se ka deklaratë që mbështet muaj përpara nga ambasada e Shteteve të Bashkuara, e delegacionit të Bashkimit Evropian, e Britanisë Madhe dhe të gjithë faktorët ndërkombëtar që ta adresohen problemet dhe problematikat e raportit të OSBE Odirit, vazhdohet me të njëjtën situatë ku bëhet me gjasme sikur ka një konflikt në grup parlamentar të opozitës, ndërkohë që qartësisht edhe dje nëpërmjet 47 deputetëve Vullneti u shpreh për përfaqësimin që kërkon opozita në Komisionin e Reformës Zgjedhore dhe vazhdohet me teatrin e shpifur të kalimit të ligjeve brenda disa minutave duke mos respektuar as institucionin më të rëndësishëm të kësaj që duhet ishte Republika e Shqipërisë dhe që është në fakt Republika e Shqipërisë, po përpiqen ta kalojë në Republikën e Edi Ramës. Kemi patjetër mbështetur dhe mbështesim pas një rezervë kërkesën e opozitës dhe të pjesës tjetër të opozitës për ngritjen e komisioneve hetimore si një drejt kushtetuese e opozitës dhe çdo lloj opozite në këtë vend, e mbështesim pa rezervë dhe plotësisht këtë kërkesë. Por me sa duket kjo rrugë, siç e kemi paralajmëruar, nuk po rezulton e efektshme. Në çdo lloj mënyre kjo po kthehet në një komoditet për majorancën që të kalojë pas një lloj debati, pas një lloj llogaridhënie, çdo liç të saj. Dhe këtu e humbur e madhe duket se është opozita. Pretendimi i dytë, i cili ka lidhje me përbërjen e Komisionit të Reformës Zgjedhore, është një pretendim i pandershëm nga kolegët tanë të opozitës. Në rast se kryetaria e kuvendit do të pranonte emra dhe listën propozuar si përfaqësues të opozitës në Komisionin e Reformës Zgjedhore, propozuar nga zoti Bardhi, kolegu Bardhi dhe miku im Bardhi, me mbështetjen e rithemelimit, praktikisht do të asgjësonte nga përfaqësimi në Komisionin e Reformës Zgjedhore Partinë Demokratike. Është e pamundur të ndodhë, është e paligjshme të ndodhë, dhe është synim i të drejtës kushtetuese të një subjekti më të madh politik në opozitë, si është Partia Demokratike. Rikthehemi në debat, zoti Lela, po qeshni, por mu duket i shqetësuar një kohë shumë. Pse? Po tani e gjoj zotin Çolaku dhe çfarë të them? Pra, të vënit e vetes në një piedestal i cili nuk zmadhon as kënd, pavarësisht se sa i madh mendon që është ai person, mua më duket distopike, pra utopi e dyfisht. Zoti Lela, por pra, situata dhe qëndrimi aty, çfarë lidhje ka me individin? Po ka të gjitha, sepse ne i gjykojmë individet nga aktet dhe fjalët, ta marrë mira. Po pra është një profesor. Ja, ju avëm emrin individve nga aktet dhe nga fjalët. Pra, a i pushon së qeni Kreshnik Çolaku dhe bëhet ajo që ka i thot, ose ajo që ka i bën. Po, por me fytyrën e një profesuesi. Se këshu i njohim një... E dëgjuat po, pretendimin, thot, ikja e Greta Libeajt nga komisioni, e shbën Partinë Demokratike praktikisht. Po, si e shbë ka më i zonj, kur... Jo, nuk e kam thënë unë, perifrazove. Më falë, nuk e kam... Është retorike. Kur 27 deputet thonë që ky është përfaqësuesi ynë. 7 thonë ky është përfaqësuesi ynë. Tani, si funksionon? Grupi para, edhe a i thot që asgjësohet përfaqësuesi 100.000, po nuk asgjësohet përfaqësuesi 500.000. Pra nga do t'a kapësh, është një cirk që mua me thënë drejtë më acaron, sepse nuk më mbështetet tek logjika. Një cirk, pra, thonë ju, po mund të prodhoj një produkt reformës zgjedhore nesër dhe mund tjetë ky që adreson po tjetër, rekomandimet ose BOD. Po, dhe do t'a prodhoj, dhe unë nuk kam në i dyshim, sepse ne nuk kemi parë... Nuk kemi më dyshime që do të se është një luft fat, e kotë dhe t'a produkt në brigjet e kësaj fatkesie, opozita ka kaluar dy herë, kjo është hera dytë. Hera parë ishte kur korporata me shok dhe shoqe
bën reformën zgjedhore. Tani janë këta korporatistët e rinj që e mbajnë veten si korporatist të mëdhenj politik. Shiko, është flirti, u dekonspirua dhe duhet ta mbyll me këtë. Flirti Basha, Çollaku, Alibeaj, Emerald, më vjen keq ta them, nuk jam, si jam i gëzuar që e them, po u dekonspirua nga deklaratat e ambasadës britanike, Bashkimit Evropian, Shtetet Bashkuara të Amerikës. Se sepse ata pretenduan ndërmjetësim dhe kur thanë që ne s'kemi bërë ai ndërmjetësim, asnjë ndërmjetësim dhe Zoti Basha për të fshehur dorën e lojës, deshit ju a hidhët atyre që jo, s'kemi ne nuk jemi, s'kemi asgjë me qeverinë, asnjë flirt. Ata na kanë detyruar. Ata që janë fuqitë e mëdha, partnerët, dolën dhe thanë që jo, ne s'kemi gishtë në këtë. Kështu që le ta mbajnë dorën. Dekonspirimi për cilin po flisni është provë e ekzistencës së kompromisit mes palëve tashmë për ju? Po është edhe një herë, pra për mua provë më të qartë se ajo që Zoti Basha del dhe thotë që ne po e bëjmë se ne jo se duam ne, jo se kemi ne, nuk kemi në shtrat, kemi një flirt me Ramën për po na shtyn ndërkombëtarët. Ndërkombëtarët tani thonë jo, ne nuk kemi bër asnjë ndërmjetësim, nuk kemi as për një ndërmjetësim dhe në deklarata pasuese thonë madje që të gjitha palët opozita duhet të përfshihet në negociata. Pra, është dy herë i hedhur në erë pretendimi që do të thotë se mbahet komisioni reformës apo pengohet, nuk ka asnjë lloj vlefshmërie nëse ka një kompromis mes palëve dhe ata do ta bëjnë produktin e kësaj reforme. Opozita reale nuk është e përfaqësuar në komisionin e reformës zgjedhore, kërkon të përfaqësohet, nuk lejohet. Të gjitha ambasadat e huaja dhe raporti i fundit i KE-s sapo tha dhe këtë. Duhet përfaqësimi i opozitës. Po t'ishte opozita e përfaqësuar me Alibejan dhe Çollakun, s'kishte të ta thonte KE-ja të përfaqësohet. Sot është përfaqësuar. Pra KE-ja këtë thotë që të përfaqësohet opozita. Domethënë, këta nuk janë, nuk e përfaqëson opozitën. Të gjitha palët sepse edhe KE-ja flet për palët, opozitës zoti Ilazej. Të barazlarguara janë palët edhe në momentet që janë më decisive dhe deadline-i për reformën po afro. Nëse s'është tamam kështu, duhet se nuk ka një kontribut. Se po më thënë që është pak kështu, unë jam i kënaqur dhe e lë debatin. Deklarata konkrete e saktë është duhet të fshihen gjithë aktorët të opozitës në reformën zgjedhore. Po në rregull. Ok, pra nuk qënë kanë, pranoj edhe këtë mo, një pal që s'merë asë gjë, kur merë pak knaqët, që që falenderit, se mund të thoi edhe... Zotë Ilazej, të barazlerguara dhe pasi kontribut për një lloj shkrirje, kur deadline-i po afron për reformën, që do të thotë? E para njërë, Lulzim Basha dhe Partia Demokratike i ka bërë të qarta deklarimet e saj dhe qëndrimet e saj. Duam proporcional kombëtar, duam lista të hapura, duam votë të diasporës. Këto janë pika të pa negociushme dhe vija ndarëse. Në qofë se ne na vinë këto majorance e përnojë, disata më falë, është disata vije kuqe që ka heshur në rrë Kjo është subjektive, pasaj, unë po them që është publike. Deklaratët ka quar propozimet e ti në komision. Asi problem s'ka majorance. Dhe ka thënë, ja bërë, mirë në rregull. Dakor. Në qoftë se majoranca i voton kushtëzimin këtë. Po pra, në qoftë se majoranca këto i voton si do votojnë propozimet e tyre ata? Po cila është ajo forcë politike që nuk voton propozimet e tyre kushdo qoftë tjetër që e propozon. Pra, ne isim ne ecim me logjikën që nëse nuk kjo majoranca nuk përfaqëson gjë Lulzim Basha, mo ta kapim. Do vi dhe ora do kapim nga këmbët këtë verrin që kemi therrur pra, dhe kemi varur apo ç'do bën tani? Me që ky është përfaqëson morbur Lulzim Basha. Ju ndërtoni iluzionin se Lulzim Basha përfaqëson opozitën. Nuk e përfaqëson. Nuk e kam iluzion fare. Do vi aty. Në dy palëzet e fundit janë dëshmi të mos përfaqësimit. Ju doni të jepni me zor. Edhe një herë. Ta mbaron, s'po vi aty, s'po bëj këtë diskutim, po bëj diskutim tjetër. Këta po thonë që me që është dhe Edi Rama aty, dhe një parti politike nuk duhet të ullet që të realizoj interesat e saj, sepse ka Edi Rama për balë, se ndryshe po ta ketë Edi Rama për balë, quhet në pazar dhe i shitu. Jo, zotë Ilazej, këta po thonë që duhet të kenë të drejtën e përfaqësimit. Po, do vi aty, po kjo ishte pjesa e parë. Formula e ngjizjes nuk është kjo. Duhet jetë opozita aty, nuk është opozita. Kjo është Elbi. Pse po e bën këtë betejë pjesa tjetër opozitës? Po e bën se do bashkëkryetarin, kjo është e qartë. Po se i takon, jo se do i takon, o Ervis, o të lutem. Se i takon më zotëri, nuk është se do. Diskutim më kritiko, po kur të vi aty. Pra, po të ishte bashkëkryetar o Erd Blykbashi, reforma do kështë filluar punë,
dhe nuk do kishte pazar. Pra po të ulet do erdhi. Po ju e dini peshën e bashkëtarëve që është edhe vetoja për vendimarrjen. Po ulet do erdhi me Damianin në komision nuk është pazar. Po të ulet Enkeleda Libeja me Damianin është pazar. Është normalitet, po pse është në rregull? Është normalitet edhe në rregull. Kur s'është normalitet është pazar. Kur është normalitet është normalitet. Përfaqësimi i palëve, pra kush? Pra, për të ardhur të shiko Alba, shteti ka karakter formal. Nuk ka karakter informal. Dhe ti nuk dhe ti s'po ja njeh, ama me diskutimin që s'po prit sapo po bën, si ja njeh karakter mbaroj, formal. Dhe unë s'po mbaroj dot argumentin. Informaliteti më shpjegon. Po ta mbaroj, ç'a duhet të them? Pra shteti ka karakter formal, në çfarë kuptimi? Ne duhet ndajmë një diskutimin kujt i përket ligjërisht Partia Demokratike dhe pastaj e diskutojmë. Pa u nisur nga kjo premisë nuk diskutojmë dot. Pse? Sepse në vendimin e themelimit të Komisionit të Reformës Zgjedhore thuhet tekstualisht ka dy bashkëkryetar, njëri përfaqësues i Partisë Demokratike, tjetri përfaqësues i Partisë Socialiste, thuhet në këtë vendim. Tani, nëse ne vazhdojmë diskutimin, kush i përfaqëson ligjërisht Partia Demokratike, hajde flasim. Pse është kjo? Sepse jo vetëm që ka karakter formal, po institucionet kanë dhe siguri juridike. Pse financohen partitë për shembull me zgjedhjet precedente? Sepse nuk e dihet çfarë do ndodhet. Po pretendimin që shumica e opozitës ka këtë përfaqësues që legjitimon dhe njeh janë 47 deputetë në një an. Është pa koncept teknik. Referimi i organizimit parlamentar për çdo element i referohet zgjedhjeve të kaluara, i referohet 2021-shit. Prandaj thash duhet ndajmë kujt i përket Partia Demokratike ligjërisht. Pra dhe financimi i partive për zgjedhjet që vijnë jepen në bazë të 2021-shit. Pse? Ai përket 2021-shit. Të lutem rri këtu se jam mbyllur dhe thua çfarë duash pastaj. Pse? Po rri këtu është rëndësishme. Sepse çfarë ndodh Alba? E zëm se sot këta thon kemi shumicën, dakor. Dhe sot Erbil Lybashi me numra ata kanë shumicën parlamentare 47 deputetë. Të lutem rri pak këtu, se jam dakord me logjikën tënde. I zgjedhjet 2021-shit ti marrim si parametër matës, grupi parlamentar është 2021-shit. Po nuk, apo jo, po nuk ta lejon subjekti ligjor të jesh kryetar i partisë time. 47 deputet thonë që të këtij grupi parlamentar të dalë nga 2021-shi. Nuk mund të përfaqësosh në parlament 7... një subjekt ligjor pa lejen aty subjekti. Është element gjykata e lartë e ka çuar tek shkalla e parë fatit. Po pra, këtë po them ai ta ndajmë. Këtë po them ta ndajmë. Prandaj me bëra gjykata do duhet ta ndaj drejtësi. Prandaj thash pa marr premisën se kujt i përket ligjërisht Partia Demokratike nuk arsyetojnë dot. Pse? Sepse nesër pas nesër, për shkak se nuk niset kush ka shumicën e deputetëve për momentet t'i japin bashkëkryetarit. Se sot e kanë grupi këtej. Po sigur mbas 2 muajsh shumicave të këtej çfarë do ndryshojnë prapë bashkëkryetar me që shumica e deputetëve do vënë këtej. Pra ende koncepti formalitet i formalitetit në kanë karakter informal. Nëse shumica shkon në barra të zonës sigurisë juridike. Bashkëkryetar që kanë caktuar. Tani të lutem të patë modestisht këtë pjesë këtë fushë njoft mirë. Çdo organizim parlamentar, për çdo çështje, për t'i dhënë formalitet dhe garanci juridike dhe siguri juridike dhe vazhdimsi punës parlamentare, i referohet gjithmonë zgjedhjeve të ardhshme, sepse nuk dihet çfarë ndodh në mandatet që është në vijim, organizohen, ndryshojnë shumë. Gjithsesi, rrethanat e sotme janë krejt komplekse, zoti Nesturi, sepse jemi në limite. Çfarë ndodh nesër e tutje? Ka një deadline për këtë komision për një produkt që duhet ketë 1-15 mars. A ka reformë zgjedhore dhe e bën Basha me Ramën këtë herë? Apo gjithë debati është vetëm këtë çështjen e bashkëkryetarit. Tu nuk është edhe unë e thashë dhe pak përpara. Edhe pjesa që është e rithemelimit është e përfaqësuar me antarësinë e vetë direkte aty. Tu çështja është se kush është një betejë e cila në vetvete është pikërisht se kush është Partia Demokratike. Dhe ky është thelbi i gjithçkaje. Kaq është betejë, këto janë instrumenta për betejë. Nëse e marrim të mirëqen edhe aksionin për opozitar, edhe protestën që bëhet, më së shumti nuk drejtohet ndaj Ramës, por i drejtohet ndaj Bashës dhe pikërisht për çështjen e zyrtarizimit të opozitarizmit që e profesion, se kush e profesion. E në qofë se dikur Bardhi apo Saljani, të po thonë, kishin mbyllur dyert dhe këta po sulmonin, tani po sulmon dyert ligjore që ka pak në përmjet vullës dhe logës që ka Bashë. Pra, po sulmon dyert reja, dyert, cilat kanë bëjnë me procedurat. Në qovë se ato arritën t'i marrin, këto janë beteja e dytë radhës. Kështu që edhe kjo protestë, dhe kjo zhurme, dhe gjithë kjo gjë, kjo lloj ngërçi që gjithë ka mbetet pikërisht në suazën e blokimit, kjo më tepër ka të bëjë vetëm me një betejë të brendshme
ta saj që ka qenë dikur... Që do duhet zgjejë zgjidhje. Ta saj që ka qenë dikur Partia Demokratike. Së Dervishi, ka një kërkesë nga rithemelimi, por ndërkohë ka edhe një tradativ edhe për ditën e nesme për ta bllokuar. A kondicionon produktin apo reformë gjithsesi do të ketë? Shumë vështirë ta përmbledhësh sepse shumë komplekse. Do të thënë, kjo që quhet reformë zgjedhore nuk, do të thënë, është një çështje pazari i rradhës, nuk ka lidhje me produktin, kuptimin e zgjedhjes. Nuk besoj që kjo i përmirëson zgjedhjet. Në ke një situatë që përmendi Iliazi, çështja është që PD-ja, atë që çfarë quhet realitet politik, nuk e zgjidhi dot konfliktin politik me midhe politikë, por e ka lënë në derë gjykatës. Pra, është nuk janë më një, do ka një ndarje të qartë, po të analizosh lidhje sociale, hidhësia është më e madhe në këtë divorc sesa në me Ramën përballë. Ramës i intereson të fillojë të mbajë të ndezur zjarrin e konfliktit brendshëm brenda PD-s. Dhe kërkesa për një zonë zgjedhore është thjesht që votat e mbledhura të materializohen mandate, që mund mos jenë shumicë, por janë të mjaftueshme për të vazhduar luftën civile brenda opozitës. Dhe vetë një gjerimi i Zotit Çollakut, thotë opozita, pjesë e tjetër opozitës, kolegu im i nderuar, kemi qenë këtu me nën kryetarin e PD-s, si thoshte kryetari i grupit parlamentar Zoti Bardhi. Pra do të thotë që çështja e PD-s nuk është zgjidhur në kuptimin ligjor. Referimi, kemi 100.000 vota, thotë kujt i referohet siglës, që mund të jetë votuar dhe instinktivisht, votohet sigla. Kemi 500.000 vota, kujt i referohet majoritar, që mund të ketë marrë të gjitha prurjet. Pra, kjo është çështja e reformës zgjedhore në këtë radhë. Këtu nuk bëhet fjalë për, si thua, pazarin me kushtet, luftë politike për mbijetesë, që është normale, por në kushtet e pazgjidhura. Domethënë është do të ishte shumë në pazar dhe në asnjë rast reformë. Rasti nuk është reformë, se reformë do të thotë si do garantoj kush është problemi i Shqipërisë, është kontrolli që qeveria dhe administrata kanë mbi zgjedhjet. Kush është zgjidhja? Na tregoi një shembull sot Maqedonia, i dha dorëzoi qeverinë për 100 ditë deri në zgjedhja dorëzoi etnis tjetër. Për të krijuar, për të siguruar zgjedhje harmonike. Kjo është reformë. Domethënë, kush është problemi i madh për dorëzimin e administratës dhe fondeve publike? Pra ky joni nuk është një adresim i anomalive. Kush është zgjidhja? Është dorëzimi i, domethënë, heqja e kësaj bëj pamundësimi i kësaj tradite që ti përdor pushtetin. Dhe përdor pushtetin vjen duke rritur, nuk vjen duke zvogëluar, domethënë përdorimi i pushtetit. Çështja më, domethënë, çështja më fatlumë do të ishte kjo. Konfliktin PD të ishte bërë me fraksione, fraksione është minorancë, të thonë bëhet shumicë. Nuk është bërë kjo histori, dhe tash betejë vazhdon për siglën, dhe betejë vazhdon gjykat. Deri te divorci formal. Por, në gjykat, do të thonë, ajo do të zvarritet, dhe kam frikë, do shkojmë për herë të tretë për të provuar edhe një herë se kush është shumicë brenda trupës elektorale të opozitës. Dhe kjo do të ishte fatale. Presim e shohim çfarë do ndodhë. Të nderuar panelistë, ju falenderoj për kontributin në debatin e kësaj mbrëmje. Të nderuar shikues, ju falenderoj për vëmendjen e treguar. Bashkë ndahemi këtu për të ritakuar me debatin e radhës ditën e hënë sërish në orën 20:30 minuta. Deri atëherë, nga unë Alba Lishani, natën e mirë.